Amantja feston me këngë dhe valle traditën e përvishme të zonës, në një aktivitet kthyer në traditë, mbështetur këtë vit nga Bashkia e Selenicës. Këngëtarët Dea Hysenaj, Montelio Zekaj, si dhe grupet polifonike, kanë ndezur atmosferën duke i dhënë gjallëri zonës këngë dhe valle, atmosferë festive e ndërthurur me shpalosjen e produkteve bio, gatimeve tradicionale të fshatrave përreth. Kontribues në organizimin e festës Amantjas e organizuar në Parkun Arkeologjik Amantja, kryeplaku i fshatit Ploç, i cili tregon se aktivitetet e tilla nuk do të ishin bërë të mundur pa mbështetjen e pushtetit lokal, duke treguar një pjesë të historisë, vlerave të vendit antik dhe të zonës, ai thosë se eventet e tilla kontribuojnë në trashëgimin e traditës brez pas brezi. Kjo të një është bërë tradicionale, unë si vjetë për erë të parë jam shumë i shplodhur këshu se lodhesha vit për vit. Po me këtë kryetarin e ri të bashkis, i mori masat, edhe mua më latë qetë si kryetar të Amantjas. Besoj se i petë qefi ati edhe neve bashkë, se dhe në petë qefi. Kur te kjo vënd ku e ka falur natyra këtë bukuri, përveç bukurisë natyrore këtu është dhe dora e njeriu të lashtve, njerëzit e parë, i lirë, te këto shkallë, këta gurë të gëdhëndu këtu, janë bërë të gjithë nga dora e njeriu, dhe prandaj këtu ka nevoj, jo vetëm për kryetarin e bashkisë dhe deputetin që dije tani, është bërë i përhershëm. Për kryetarin e bashkisë së Selenicës, festa e kthyer në traditë në zonë, këtë vit vjen më organizuar, teksa kanë mbledhur pranë vetes me qindra banor të zonës. Bellaj tregon se aktivitetet e tilla duhet i shërbejnë zonës edhe në funksion të turizmit. Ne jemi këtu në një vend të bekuar, e ka bekuar Perëndia, tu e 4, në shekullin e 4 para erës sonë, e jemi këtu në këtë stadium, i cili daton në shekullin e 3 para erës sonë, ku ka filluar dhe këtu në atë periudhë, në këtë vend magjik, kishte qytetrim, kishte ekonomi. E jemi sot në 2024, ku kjo magji ishte bashkuar edhe vendi Perëndis, dhe magjia tjetër është Vjosa Parku Kombëtar, e ku bëi një trinom, ku zhvillimi ekonomik që ka pas në atë periudhë sot është më afër. Vullnet Sinaj, deputet i zonës, thot se të tilla festa zhvilluar në vende antike ku është zhvilluar historia, tradita e vendit, shërbejnë për të marrë shembullin më të mirë nga të parët, historia, për të bërë më të mirën në të ardhmen për vendin tonë. Sinaj thot se me rrugën e ndërtuar vllain Poçem, pritet që në vitet e ardhme Butrinti dhe Amantja të festojnë festa së bashku, duke organizuar një event akoma edhe më madhështor. Turoj gëzuar, është një fest tradicionale që është bërë në zonën tonë, edhe unë do falderoj Adriatikun në ratë parë, kjo plakun e Ploqës, është inisiatori që gjithë vitet ka për të pa mundrun që të rinë dezur kjo zjarë i festës këtu, tamam si zjarri për të shkuar për të bërë ato lojrat olimpike. Ka qenë tiku ai olimpiku i zonës tonë që nuk e ka dorëzuar asnjëherë organizimin e kësaj feste. Do të falenderoj dhe Nertilin që e ka bërë tikun të ndihet i qetë këtë radhë, sepse i ka marrë gjitha masat siç duhet, se erdhë të tjera mbledheshim gjithë ata, kontribuon njëri, kontribuon tjetri. Këtë radhë shikoj që bashkia e ka marrë seriozisht. Do ta falenderoj dhe Nertilin për organizimin edhe për fjalët, për dëshirat që ka për të organizuar sa më mirë këtë fest. Mendoj që të mos ngelen fjalën Ertil, po ti bësh vepra ato që thua. Na ke thënë edhe një herë që do ta fillosh në dark festën me drita. Me zi po presim ta shkojmë atë festën në dark edhe me drita. Si çdo vit, në stadiumin antik të Parkut Arkeologjik të Amantjas u zhvillua këtë fundjavë festa e këtij qyteti të lashtë, që të rroshi vëmendjen e qytetarëve, por edhe turistëve tuaj, grupet folklorike dhe artistë të zonave të ndryshme të Laborisë sollën larmi i vlerash të trashëgimisë kulturore të pasura të kësaj zone.